Io preferisco non parlare di indagini in corso. Un preferoj të mos flas për hetime që janë duke u kryer, që janë në zhvillim. Quello che posso dire è che incrementeremo al massimo la cooperazione internazionale. Neve do të rrisim në maksimum bashkëpunimin ndërkombëtar. E che l'Albania è ben orientata su questa strada. Dhe që Shqipëria është e orientuar shumë mirë në këtë rrugë. Ci sarà uno scambio continuo di informazioni. Do të ketë një shkëmbim të vazhdueshëm informacionesh. Sulle indagini in corso sia in Italia che in Albania. Mbi hetimet që janë duke u kryer, si in Italia ashtu edhe në Shqipëri. In Italia naturalmente per quanto riguarda il distretto di Lecce. Në Itali kuptohet për sa i takon krahinës së Lecces. È noto che ci sono in Albania grosse coltivazioni di canapa indiana. Dihet që në Shqipëri ka kultivim të madh sasish lëndësh narkotike. E che l'Albania è un grosso fornitore di questa sostanza. Dhe që Shqipëria është një furnitor i madh i kësaj lënde. Ed è anche noto che Valona è vista da Lecce solo 44 miglia marine. Dhe është edhe një fakt i njohur gjithashtu që Vlora është nga Lecce vetëm 44 miglia larg detare. E quindi il primo mercato per la distribuzione di quella marijuana è proprio la piazza di Lecce. Dhe kështu që kuptohet që tregu i parë për shpërndarjen e marijuanës është Lecce. È aumentata sicuramente non tanto la sostanza sequestrata quanto la sostanza che riteniamo sia stata introdotta in Italia e consumata. Është rritur jo aq sasia sequestruar, se sa sasia që ne mendojmë që ka hyrë në Itali. Tenete conto che un po' come avveniva con la immigrazione clandestina. Keni parasysh që një sasi bëhet nëpërmjet emigracionit klandestin që është ishu. Molte sono dirette verso i paesi del nord dell'Europa. Shumë një sasi e madhe e tyre është destinuar për vendet e Europës veriore.